E pas fleshit informativ, në të cilën u njohët shkurtimisht me disa nga informacionet të ditës sotme, si që njoftuam në filim të këti edicion informativ, kemi tëftuar zonjën Ngrida Duma, koordinatoria e Partisë Demokratike, ish zëvëndës Ministre e Integrimit. Zonja Duma, falimderit që pranuat ftesën t'jeni në studion Radio Albania News. Mirë mbroma dhe falimderit juve për ftesën. E nisim në fakt këtë intervist me zgjedhjet brënda Partisë Demokratike. Është mbyllur faza e antarësis. Si ka vijuar ky proces në fakt? Çfarë mund të themi? Cilat kanë qënë rrisit e antarësis në regjistrim? Cila ka qënë kategoria në fakt mësë shumë tje cila është regjistruar në Partinë Demokratike? Ajo që është e para gjë e rëndësishme në këtë proces është së pari të ndërtuarit një database tashmë jo të manipulushëm. Unë mendoj që është e para parti në spektrin shqiptar të partive që do të ndërtoj dhe do të ketë databazin e vet, arkivën e vet reale të antarësisë vet. Për cilën arsye e them këto dhe e them e fort. Ju e dini shumë mirë që antar partie këtu, antar partie aty ka qenë një realitet i trisht për disa vitesh ose për dekada tashmë. Sigurisht kjo vjen nga një traditë e dikurshme e cila në një farë mënyrë ata antarësimin parti e kishte si pjesë të aseteve të veta dhe fatkesisht me shfaqjen edhe të një spektri të rëndësishëm të partive të vogla tashmë që mund që kryesohet nga LSI-a u bë modus që shqiptarët në një farë mënyre të paraqiteshin me karta antarësie në parti të ndryshme, sepse ne e dim shumë mirë që kemi arritur në një etapë në cilën shumë vështirë është që ne sot qëndrojmë në ato që quhen ideale, morale të rënda ose të mëdha, element të mëdhej të asaj që quhet dikur besnikëri, ndershmëri etj etj. Dhe situata në terren është totalisht e ndryshme nga ajo që do donim, por ajo që pam ne me procesin e antarësimeve dhe me riregjistrimeve, sepse u regjistruan antarët e vjetër, antarët aktual, ata që ishin figura historike të Partisë Demokratike, askush nuk i ka shpëtuar procesit në kuptimin që ne vetë kemi kryer. Ata që kanë themeluar Partinë Demokratike janë regjistruar tashmë me një kartë identiteti, me një firmë dhe me të gjitha elementet e tjera të njohjes së një individi. Sigurisht, ajo që ishte deri sot ishte shumë herë më pak formale se sa kjo. Dhe të kesh një database të tillë për një parti në rajonin e Ballkanit nuk është gjë e vogël, është një gjë shumë e madhe. Sepse nuk mbetesh më me pikpyetje në momentin që i drejtohesh antarësisë tënde dhe arrin të parashikosh ngjarjen, arrin të testosh vetveten dhe nuk flet më afrofe, duke ju referuar vetëm strukturave të partisë, të cilat jo rallëherë kanë qenë shumë më tepër entuziastë se sa duhet, jo rallëherë na kanë dhënë informacione shumë më tepër subjektive se sa objektive, dhe që na kanë dhënë më shumë perceptimet e tyre se sa prekjet e tyre në terren. Kjo ishte situata 2013-s në fakt. Në 2013-ën strukturat deklaronin një pamje krejt tjetër nga ajo që u shfaq në zgjedhjet dhe në përfundimin e rezultatit në zgjedhjet e 2013-s. Tani jemi në një situatë të re, e cila u krijua sigurisht si pasojë e dinamikës dhe zhvillimeve që patëm në Partinë Demokratike, u krijua si pasojë e vetë natyrës gjërave që Shqipëria kërkon tashmë një hap tjetër që i përgjigjet epokës moderne të bërit një parti politike dhe sigurisht i përgjigjet dhe asaj detyrës që kishim ne si Partinë Demokratike për të shkuar dhe për të trokitur tek qytetari i cili kërkonte domosdoshmërisht, sidomos ai i djathti, kërkonte domosdoshmërisht një pikprerje, një takim të drejtpërdrejtë me të, qoftë edhe për të thënë të gjitha ato kritikat që ai kishte, qoftë edhe për të na dhënë atë shpresë e cila unë në mënyrë surprizuese e gjeta tek procesi antarësimeve. Nuk mendoja kur që sidomos për Tiranën do të realizonim ato shifra. Kishim listat përpara, listat ishin me mira kandidat dhe mendonim që ishin lista të fryra progresivisht vit pas viti, mandat pas mandati, që sigurisht njerëzit vinë dhe antarësohen, ne nuk e dimi kemi apo jo aty, ne kemi tejkaluar listat. Dhe kur themi kemi tejkaluar, i kemi tejkaluar me karta identiteti dhe i kemi tejkaluar me firmosje të vetë antarëve të Partisë Demokratike. Nuk ka qenë thjeshtë. Është disa herë e vështirë, në shumë plane e vështirë. Lën më njanë çështjen e besimit ose jo tek një forcë e cila është në opozitë, që është një gjë e rëndësishme. Por nga ana tjetër është e diskutimi madh i cili vjen nga frika e të qenurit me Partinë Demokratike, sepse është vështirë të aplikosh për punë kur je me opozitën. Një pjesë e madhe atyre që mund të kenë dashur ta firmosin atë formular dhe të jenë antar të Partisë Demokratike sepse janë me zemër, nuk e kanë firmosur sepse janë punësuar dhe janë friksuar nga kjo ngjarje. Sigurisht
edhe me të rinjt ka qenë një vështirësi më vete, por ajo ka qenë fasha më surprizuese. Ju them me bindje që në fazën e parë procesit regjistrimeve dhe ndërsimeve, nisi me një normalitet deri diku të ngadalt, për sa i përket Tiranës që unë e njoha në terren dhe konkretisht vet, por pastaj ajo që e rigjalloroi procesin në mënyrë geometrike, një progres jo aritmetik, jo 1 plus 1, po një progres në shkallë me herë, ishte momenti në të cilën grupe të rinj të forumit Partisë Demokratike, por dhe të tjerë që nuk ishin atashuar më përpara tek forumi, me letrën e kryetarit Partisë Demokratike të firmosur, i cili i kërkonte antarëve të tij të ditur ose dhe ata që ne mendonim që do të ishin, kjo letër i drejtoi me shumë respekt, me shumë etik dhe i dorëzoi në mënyrë të personalizuar secilit. Ky proces i personalizuar, ky proces që e bëri këta të rinj të komunikonin dhe me ato dyer që nuk i njihnin, që nuk i njihnin si të djathta, e zgjeroi procesin në një mënyrë surprizuese. Ne aq sa qishim të lodhur dhe në një farë mënyre të ankthyuar se çfarë do të ndodhte vetëm në javën e parë të regjistrimeve, në 2 ose 3 javët e tjera pastaj ishim un personalisht era duke thënë lutje sepse nuk po e besoja që çështjet po shkonin kaq mirë, gjërat po shkonin shumë më mirë. Sigurisht ka zona me diferenca të ndryshme, nuk mund të flasim asë dyshojë se si është përbërja dhe përkatësia partijake në Kamës, për shumë, kjo dihet. Por ka zona që në kanë surprizuar, që janë të vështira. Kështu është me njësin 5, kështu është me njësin 4, ne jemi surprizuar që aty kemi pasur antarësimet mëdha. Në këtë kuptim, unë mendoj që nuk kemi që themi më tepër procesin, por kemi rivitalizuar strukturat, kemi hyrë tani në procesin e zgjedhjeve për Tiranën. Dhe ajo që përbën lajmë për Tiranën është nuk do të ketë më një kryetar të Partisë Demokratike në Tiranë, po do ketë 15 të tillë. Pra, të gjitha njësitë e Tiranës do të paraqiten tashmë si deg, duke ju përshtatur asaj që është proporcionaliteti. Do me thonë, Tirana është një qytet shumë më i madhë se ndoshtë është 1/3 e gjithë Shqipërisë, për nga sasia, vështirësia, kompleksiteti, hegemonia që ka, që do të thotë diversiteti grupeve të ndryshme që kanë ardhur dhe kanë lëvizur drejt Tiranës, dhe është shumë e vështirë tashmë të mendojmë që do të kishte vetëm një hierarki vertikale. Tirana është ndarë në 15, 11 njësi dhe 4 të tjera, të cilët do të jenë 15 kryetarë dege që do përfaqësojnë Tiranën. Në këtë kuptim ne mendojmë që kemi zgjeruar shumë horizontalitetin në Partinë Demokratike, duke ju përgjigjur sigurisht tash asaj dinamike e cila është sa zhvillimi i vetë qytetit, sa vështirësia që ne do kemi me Tiranën në zgjedhjet lokale, që nuk është e pakët, i përgjigjemi me një ndarje të përgjegjësisë tashmë jo vetëm në një person, por në 15 njerëz të cilët do ndjehen njëkohësisht të barabartë përballë sa përgjegjësia dhe të motivuar në mënyrë të barabartë edhe në statuset e tyre. Zoja Duma, në fakt duke qëndruar pak tek procesi i antarësisë, në fakt sa ka qenë nëse kemi një shifër të përafërt të personave të cilët ndoshta deri diku kanë braktisur teserat e Partisë Socialiste apo dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe janë ribashkuar Partisë Demokratike. A ka patur në fakt fluks apo prurje nga kjo kategori qytetarësh? Shikoni, unë nuk di t'ju them nëse personat që janë deklaruar si me Lëvizjen Socialiste për Integrim apo me ndonjë parti tjetër të vogël që ishte një kafshat e vogël që mund të ishte marrë Partisë Demokratike, sepse sigurisht ju duhet të kuptoni ata nuk vinë tek ne me një teser të atyre partive dhe thonë duam të vim tek ju. Por kjo mund të detektohet vetëm nga të thonat e vetë strukturave tona, të cilat një mënyrë apo tjetër thonin ka qenë me, ka marrë pjesë si komisioneri një partie tjetër. Sigurisht, në fakt, në këtë kontekst. Duhet të kuptojmë edhe vështirësinë në këtë moment. Vetë strukturat e partisë në një farë mënyre kanë dashur shumë komunikim për të pranuar, për të rifutur në gjirin e tyre njerëz të cilët në një farë mënyre i konceptojnë edhe si arsye të humbjeve. Do me thënë, pikrisht, sepse ata ikën të djathët mendojnë që një nga arsyet e humbjes ishte dhe kjo, dhe ka qenë e vështirë, sepse fryma në filles, ka qenë, ne duhet të shtrëngojmë radhët tona, duhet dim kush është demokrati i vërtet, kush është ai që është me shpirt, ai që s'na ka tradhtuar kurrë etj. Sigurisht, ne sot jemi përballë një momenti tjetër, një Shqipëri e cila ka, unë nuk të thosha ka drejtën e të tradhtoj, individi që ka drejtën të tradhtoj, sepse kjo është fjalë shumë e madhe,
Po sigurisht edhe koncepti të qëndruarit me një parti nuk lidhet më me religionin, ëh, lidhet me shumë elemente tjerë të cilët nuk janë vetëm moral, nuk janë vetëm të besimit, janë edhe të konveniencës, janë edhe të dobisë së njerëzve. Dhe këtu pastaj kemi shumë vështrime dhe këndvështrime të ndryshme nga brenda. Mua më intereson personalisht që ti drejtohem moshës së re. E mendoj që ajo që bëj unë në të përditshmen time, ajo që përfaqësoj, qoftë edhe për shkak se nuk e humb lidhjen me të rinjt si pasojë e të dhënurit mësim nëpër universitete, më ka bërë që të ndërtoj një fjalor i cili shkon mirë me të rinjt. Dhe mendoj që personalisht do të vazhdoj të luftoj që të marr sa më tepër besimin e të rinjve, të cilët do të mund të na mbështesin në ditët e opozitës. Dhe mendoj që në fakt kontributorët, do të quhen ata që kanë marr vendimin që ndrojnë me ne ditët e opozitës. Dhe duhet ketë një loj meritokracie në fund të ditës, në kuptimin që ata që i kanë dhënë partisë në ditët e opozitës, në ditët e vështira, në momentet e vështira, duhet të ndjehen të mirë trajtuar dhe sigurisht duhet të ndjehen pjesë e saj, gjë të cilën kur hyn në koalicione është vështirë ta bësh, të kënaqësh të gjithë deri në fund, ashtu si duhet. Mos të ndjehen keq që dikush tjetër që s'ka kontribuar, por dhe kjo është pjesë e kulturës politike, të kuptohemi. Zonja Duma, ju në fakt e prekët deri diku edhe procesin e përzgjedhjes së krerëve të Partisë Demokratike, deklaruat që do jenë 15 për Tiranën. Në fakt, kur pritet që të zgjidhen krerët e rinj të Partisë Demokratike për Tiranën, po flasim, pasi aktualisht janë edhe në përrethe, duke u zgjedhur dekët në përrethe për Tiranën, kemi ndonjë Unë mendoj që afat? Procesi për Tiranën do të mbarojë thuajse njëkohësisht me rrethet. Kryetari Basha ka nisur turin e tij duke ndjekur çdo kuvent të degëve dhe duke legjitimuar me votat e kuvendit, por gjithashtu dhe me përgëzimet e kryetarit, domethënë zgjedhjen e kryetarëve të degëve, pra të qyteteve tjera, ndërkohë që degët e Tiranës është mendojmë që afati prej 35 ditësh maksimal, që nga momenti i 5 ose 6 ditëve më përpara, pra që logjikojmë një muaj kozgjatje, që të thotë maksimumi fundi korrikut, është procesi do të mbyllet plotësisht me gjithë kryetarët e degëve të Tiranës. Zoja Duma, do i rikthehemi në fakt temës së integrimit, jemi vetëm një ditë përpara vendimit për statusin e vendit kandidat për Shqipërinë. Në dhjetor Shqipërisë i refuzohet statusi i Shqipërisë. Në fakt ishte më shumë për mos arritjet e Shqipërisë, duke qenë se Shqipëria doli me procese dhe reforma të përmbushura, por mori një përgjigje negative. Përse ky vendim për Shqipërinë dhe si janë pritshmëritë për ditën e nesërme? Unë shpresoj shumë, por dhe këtu janë konflikt interesi për të lexuar ditën e fundit rezultatin. Ju e dini shumë mirë që sa më shumë e pret me dëshirë diçka, aq më shumë shqisat në fund të ditës të ngatrohen. Kuptimin, a kam unë intuit që rezultati do jetë pozitiv? Mendoj që rezultati duhet jetë pozitiv. Shqipëria nga pikpamja e disa standardeve kyçe, të më mirë kuptojnë gjithë dëgjuesit, nuk bëhet fjalë për statusin që kemi arritur standarde europiane, ëh? Bëhet fjalë për disa parakushte, të cilat do të na japin mundësinë më vonë të ndërtojmë disa standarde më të mira. Pra, parakushte ekzistuese. Domethënë, në këtë kuptim të parakushteve ne kemi përmbushur teknikisht me vite përpara. Ajo që gjithmonë ndërkombëtarët kanë pasur të rëndësishme është sa të qëndrueshme janë këto çështje. Dhe ajo që ka vuajtur, ka qenë gjithmonë qëndrueshmëria e këtyre. Kemi nisur një reformë diku, nuk po i përmend tani se ku. Kemi nisur një reformë diku, palët kundërshtojnë për gjëra principale dhe parimore, kjo e bën të pamundur partnerin evropian të kuptojë që ajo do të realizohet deri në fund ashtu. Ti mund ta miratosh një gjë me ligje. Por nëse ligji është i paaplikueshëm dhe shqiptarët kanë 20 vite që e ndjejnë këtë problematik me ligjin, ligjin e mirë por aplikimin e keq, atëherë kjo nuk do të thotë që ne jemi në kushte optimale. Që do të thotë, jo, nuk është e nevojshme të themi a kemi këtu ligje europiane. Ne kemi një pjesë ligjeve europiane, sigurisht. Por atë pjesë që kemi ta bëjmë të aplikueshme. Sepse ne jemi akoma larg këtij momenti, pra kemi ligjet, po si bëjmë të aplikueshme. Përveç faktit që vetë ligjet duhet të updetohen dhe të bëhen gjithmonë më europiane, por jemi njëherë në këtë moment. Tani, përveç këtij momenti, ajo që ka qenë gjithmonë e rëndësishme për europianët ka qenë qëndrueshmëria, do të them për ca gjëra themelore. Por disa reforma në arsim, të cilat as i kupton brenda 3 viteve, as i kupton brenda 5 viteve, do t'i kuptosh pas 10-15 viteve minimalisht. Duhet të bëhem dakord që nëse ndërmarrim një reformë caktuar, asaj duhet të qëndrojmë konsekuent pavarësisht se kush e merr mandatin. Nëse nisim me bujqësinë. Bujqësia është një sektor i cili
ajo që ne po ndjejmë sot është parcializimi plot i tokës. A mund të marrë një vendim që përveç se pronësisë tokës, që ishte një çështje që u zgjidh nga Partia Demokratike, me shumë probleme të veta, me 7501-in, me plot element tjerë, me shumë sakrifica. Ne duhet të kuptojmë që vetë momenti ishte shumë i vështirë. Do t'i jepje fshatarit tokë, por nuk do lije edhe punëtorin jashtë, por nuk do lije edhe të ish persekutuarët, nuk do lije edhe pronarët, pra nga njëra anë, Partia Demokratike ka pasur për mua, nëse flasë sociologë, një vështirësi të shumë fishtë. Në qoftë se Partia Socialiste, ose e Majta Shqiptare, po themi kështu, përfaqëson qartazi një shtres në shoqëri. Kësht cilën shtres? Shtresën e mesme të dikurshme, ose të ridiku të lartë, themi, në qoftë se ka pasur shtres të lartë atëherë, dhe po ashtu shtresën e jo të varfër të fshatit, pra ata që ishin profesionale të fshatit, që ishin të trajtuar disi nga regjimi komunist, këto janë dy shtresat fare normale që përfaqëson Partia Socialiste. Në një kohë që e ka shumë thjesht komunikimin me to, në një kohë që Partia Demokratike mbledh bashk më të varfrit, më të rënuarit nga regjimi, ata që presin që një ata të tjerë që presin që kjo parti e djathtë të jap një nocion të djathtë këtij vendi, që do të thotë të avantazhojë më të pasurin, sepse kjo është sepse i pasuri krijon kapital që vendi të zhvillohet më mbrapa. Nuk është filozofia e të djathtës që të shpërndajmë tek të gjithë nga një çik dhe të ngelemi të gjithë të varfër. Është në fakt rishpërndarja e filozofisë të Majtës. Dhe çfarë bëri Majta? Doli në fushat duke thënë ne do japim të gjithëve nga një çik më shumë, nga çik më shumë tek taksat, por në fakt ajo që po prodhon sot është shumë më tepër se sa kapitaliste. Ka taksuar shtresën e mesme, pikërisht asaj shtrese që nuk mendoje që do taksonte, me taksën progresive nuk ka shkuar tek biznesi, po ka shkuar vetëm tek pagat, dhe plot element tjerë që po t'ju them unë juve, që do me thonë, ajo që në unë shqetësohem forcisht është që ne nuk mundemi t'ja kuptojmë, t'ja bëjmë kuptush me njerëzve, që ajo që ka ndodhur me të Majtën është, ata kanë një fasad tjetër dhe në fakt në përmbajtje bëjnë një gjë komplet tjetër. Ata shesin një reklam të caktuar, por në fakt në përmbajtje prodhojnë komplet një material tjetër. Por duhet të thënë që lobimi për statusin ka qenë deri diku i arritur zonja Duma? Shikoni, pala europiane, lobimi për statusin, duhet ta them siç e ndjej. Mos mendoni kurse siç është bërë lobim nga Partia Demokratike për statusin. Vazhdon bëhet sot, kryetari Basha përpiqet kudo sot eksaktësisht për statusin të shkojë dhe vetëm me këtë dhe vetëm me këtë kryefjalë. Por ajo që duhet pranuar është që e Majta Shqiptare ka pasur gjithmonë një strategji shumë të mirë për marrë gjitha kamerat me vete. Populli shikon shumë shpesh, prezantojnë një prefekt dhe din të bëjnë një show të madhë në një sallë të madhe. Ditën që policia kishte problem me problemet më madhore me krimin, kur aty kur një ditë më përpara kishte rënë avioni, aty ku 3 ditë më përpara, pikërisht në momentin kur 3 ditë më përpara Samir Tahiri kishte mesazhet e çuara ose të marra, nuk ka rëndësi fare për ineficiencë të punës tij, 3 ditë mbrapa tek Akademia e Arteve ata bëjnë konferencë me policinë. Pra, kjo strategji e mediave, mediatike e tyre për të marrë kamerat në çdo gjë të vogël që ata bëjnë ose në çdo gjë normale që ata bëjnë, nuk duhet ngatruar me lobimin e tyre. Sigurisht janë duke bërë lobim, sepse është janë totalisht në provim të tyre. Nuk janë në provim të Shqipërisë, janë në provim të qeverisjes së tyre. Që do të thotë, dihet fort mirë që statusi mund të ishte marrë në dhjetor. Por ajo që u lexua qartazi ishte që nuk mjaftoi thjeshtësisht që Rama të vinte në pushtet për të pasur sigurinë e qëndrueshmërisë. Duhet kuptojmë qartësisht a do të jetë vërtet e qëndrueshme ajo që Rama thotë. Sepse po të ishin të bindur për këtë dhe po të ishin të bindur që pengesa ishte qeverisja Berisha, atëherë statusin do t'ia kishin dhënë dhjetor. Kjo nuk kupton që kur nuk u dha statusin dhjetor, dyshimet ishin për Ramën shumë të mëdha. Nuk po them po ashtu, po ishin shumë të mëdha. Në këtë kuptim, unë them që patjetër që ata janë në provim. Çështja e Lazaratit. Jo, do qëndrojmë pak këtu zonja Tume. Ju thoni që nuk u dha statusin në muajin dhjetor, pasi deri dikuj duhej provuar qëndrueshmëria e zotit Rama. Kjo do të thotë që nëse Shqipëria e merr statusin, merr një përgjigje pozitive ditën e nesme, atëherë qëndrueshmëria e zotit Rama ka qenë shumë e mirë deri në këtë moment? Atëherë duhet të kuptojmë, përveç se nëse ka një notë pozitive për t'u dhënë qeverisë aktuale, i duhet dhënë pa pikën e dyshimit. Dhe nuk do jem kursesi në një ligjërim vetëm mohues ndonjëherë. A ka gjëra pozitive që po ndodhin? Ne mund të flasim tani për 100 ditën e zotit Rama dhe do të jetë një analizë krejt tjetër.
unë nuk do hy në kontradikt me ata që ato që europianët mund të gjykojnë pozitive në këtë, por ne ende nuk e dim. Në progress raport unë nuk kam parë asgjë të veçantë nga ajo që ishte progress raporti 2012-s. Pra dhe në progress raportin e 2013-s kemi po të njëjtat të dhëna, flitet po njësoj për problemet e antikorrupsionit, që duhen forcuar këto apo duhen forcuar ato. Të kuptoj, më të gjitha këto janë ingredient me më shumë me më pak. Nuk i masim dot me 2 dhe 3. Se kjo është gjuha e progress raportit. Është duhet forcuar më shumë për shkakun. Ne nuk arrim të kuptojmë këtu sa më shumë ka qenë më pak, sa më shumë ka qenë, sa më pak ka qenë dhe elementë sa natyrë. Këto janë biseda shumë konfidenciale me partnerët europian. Por për tek këtë momenti duhet pranojmë edhe një gjë tjetër. Shqipëria është e fundit që po merr statusin rajon. Vetë Bashkimi Evropian sot ka forcat e djathta ekstreme të cilat janë skeptike për zgjerimin. Nga ana tjetër, mënyra se si po lëvizin forcat politike brenda Bashkimit Evropian është e atillë që duhet i tregojnë këtyre forcave të djathta që janë gjithmonë më tepër, ndoshta sot shumë më tepër të sigurt për zgjerimin sesa dje. Është njësoj sikur kur kemi përballë një rrezik, ajo që tregoj më shumë është eksaktësisht forca më e madhe, nuk tregojmë dobësinë më të madhe. Ta zëm se zgjerimi nuk është zgjerimi me Shqipërinë, nuk është shumë i dëshiruar nga disa vende, por tashmë është një arsye akoma më e madhe politike për Bashkimin Evropian, për ata që besojnë tek Bashkimi Evropian brenda BE-s, që ti tregojmë këtyre forcave të veta të djathta ekstreme që ne jemi të vendosur drejt zgjerimit. Pra janë disa arsye që do të çojnë drejt një lloj determinizmi, domosdoshmërie e dhënies statusit Shqipërisë. Nga ana tjetër, ka një gjë tjetër që europianët që qëndrojnë në Shqipëri, që vinë dhe monitorojnë Shqipëri dhe që e njohin Shqipërinë din shumë mirë. Jemi duke hyrë një fazë kritike me administratën shqiptare, që do të thotë, po vijojnë kanë 4 vite që bëjnë ushtrime dhe laborator për të përgatitur standardet e BE-s. Qëndrojnë gjatë gjithë kohës në provë, në provë, në provë, në provë. Janë tani në një krizë të vërtet demotivimi se s'din më për çfarë të punojnë administrata kur çështja nuk është e tyre, është e politikës. Dhe në qoftë dhe pala europiane di shumë mirë një gjë, në qoftë administrata demotivohet plotësisht. Nëse leximi shqiptarëve tani do të jetë një lexim pesimist i situatës, duhet të kuptojmë qartazi që jemi tek ai limit që do të kthehet në negativitet për Shqipërinë, vetë leximi së brendshme, që do të thotë, a është një incentiv e fuqishme statusi për vetë shqiptarët? Është shumë incentiv e fuqishme, sepse keni parasysh dhe një gjë shumë të rëndësishme që ne nuk e përmendëm këtu. Niveli i borxhit publik. Shqipëria ka arritur në 70% dhe ju e di ka vetëm një mënyrë thon amerikanët për të kaluar borxhin. Ajo është duke konsumuar, jo duke kursyer. Në qoftë se një vendi ti jep mesazhe pesimiste, që këtu statusi s'po merret, për të tretin vit radhazi apo të katërtin pastaj. Por këtu borxhin me FMN-n ne e kemi në nivele 70%. Vendet e reja pune nuk po shikojmë se ku po hapen. Atëherë, çfarë sjellje do të ketë konsumatori shqiptar? Do të ketë një sjellje kursyse, të kurse, të friksuar, të ankthuar. Kjo solli krizën 2008-ën. Mesazhi negativ, nuk ishte se çështja, një nga bisedat më interesante që un kam pasur në Bruksel. Ka qenë me ekonomistët e BE-s, me drejtorët e bankave të zhvillimit, të cilët thonin, ju lutem, na bëni të mundur që një problem që është ekonomik mos ta ktheni në politik. Sepse nëse është ekonomik ne e zgjidhim, por nëse ajo merr për masa politike të ankthit të asaj që quhet të mosbërjes, ë, të asaj ideje që thotë Shqipëria nuk bëhet, ë. Dhe shikoni, nuk ka pak nga ata që janë zhytur në këtë lloj depresioni në këto momente. Dhe nëse kjo ndodh, europianët e dinë që është dy herë më e keqe se sa një risk i vogël nëse japin statusin Shqipërisë. Unë mendoj që dhënia statusit tashti është e merituar për disa arsye teknike dhe shumë e nevojshme për atë sinjal që i duhet dhënë vendit. Se në fund të ditës duhet themi edhe një gjë tjetër, nuk do rriten fondet nga dhënia e statusit. Nuk do të ketë ndonjë përfitim financiar. Përfitimi më i madh financiar, ndoshta jo i drejtpërdrejtë do të jetë që kompanitë huaja do ta shikojnë Shqipërinë si një vend i cili ka fituar dhe një yll tjetër në rankimin e vendeve. Dhe kjo nuk është gjë e vogël, është gjë shumë e madhe. Pas antarësimit në NATO, ju po të shikoni korrelacionin me shoqëritë dhe tregtarët huaja, investimet e huaja direkte u rritën në mënyrë të pabesueshme. Investimet në energjetik erdhën fill pas këtyre vendimarrjeve të antarësimit të Shqipërisë në NATO, liberalizimit të vizave. Pra sapo ti merr një yll të caktuar ose merr një notë pozitive nga partneri ndërkombëtar, ai vepron si një element shumë i madh reklame për investimet e huaja. Kjo do të thotë që Anglia ditën e nesme do ketë një përgjigje pozitive për Shqipërinë? Shikoni, Anglia është nga ato vende që në fakt duhet lexuar për të kuptuar qartë Anglia dhe Gjermania. Sigurisht. Për të kuptuar eksaktësisht objektivisht ku qëndrojmë, ëh? Sepse janë vende të cilat kur bëjnë një analizë
e bëjnë atë me themel objektive ashtu siç është. Nga ana tjetër, vet Anglia është një vend i cili ka shumë dyshime për zgjerimin. Domethënë, formulat e BE-s i shikon me skepticizëm dhe shikon gjithmonë edhe më tepër me skepticizëm faktin që BE-ja duhet të jetë një komunitet ekonomik i fuqishëm, pastaj t'i lejojë vetes të paguaj taksa edhe për vende të cilat nuk i japin, po i marrin në konceptet e tyre. Por e vërteta nuk është kjo, sepse tashmë unë mendoj që Shqipëria duhet ta kërkojë fortësisht statusin. Ka hapur tregjet plotësisht, nuk protekton asnjë, nuk ka hapur komplet linja doganore dhe përveç faktit kostove transportit që mund të kemi çik më të shtrenjta se vendet e tjera për shkak të infrastrukturës që ne kemi, mm-hmm. për një linjë kurudhore të mirëfill që na mungon për shembull, e për element tjerë unë mendoj që Shqipëria çfarë ka pasur mundësi për të bërë në terma teknik të atraktueshëm Shqipërinë ndaj BE-s e ka bërë në fakt. Do i rikthemi një çështje të cilën fakt e prekëm në fillim të këtij edicioni informativ për aksionin opozitar. Tham që, do të thon, aksioni opozitar i Partisë Demokratike deri tani, po flasim nga një këndvështrimi jashtëm, ishte bazuar deri diku tek akuzat e PD-s për çështjen e drogës. E ndërhyrja në Lazarat, a është një autogol për Partinë Demokratike? Shikoni, këto janë çështje totalisht strategjish. Ndërhyrja në Lazarat sigurisht u shit dhe u deklarua sikur ishte një gol i madh që ju bë situatës. Unë ndërhyrjen në Lazarat së pari e kam parë si një e vetmja mundësi për të shpëtuar vëmendjen me kosto shumë të lartë, për shpëtuar vëmendjen nga avionët e rënë si Mushkonja, thonim ne. Është një e vetmja mundësi për një ministër të brendshëm të dështuar që të arrit të tregojë në një farë mënyrë me forcë ose pa forcë, me kosto ose pa kosto, që arrin të bëjë një aksion. Unë dëgjoj çdo ditë në çdo moment e ndjek me ankth çështjen e Lazaratit dhe dëgjoj se si atje skena zhvillohet në dy dimensione. Dimensioni i dukshëm që forcat e policisë po shkojnë atje, dhe dimensioni i padukshëm është çfarë po ndodh me qytetarët dhe apo vendosen në pranga eksaktësisht personat e vërtet përgjegjës për atë çështje apo personat që gjenden sot nëpër shtëpia e qytetarëve të mbetur, ë? Nuk është çështja të presim ca bim cannabis sativa, sepse këto kanë ndodhur. Prera bimve, djegja e fushave me cannabis sativa kanë ndodhur plot herë. Strategjia e dikurshme, le ta gjykojmë me kohën këtë histori, ka qenë që të futej në mënyrë parciale, pa krijuar ankth dhe pa krijuar këto që po ndodhin tani, raprezalje nëpër shtëpia e qytetarësh dhe me këtë logjik themi që jemi duke mundur në fakt fabulën e Lazaratit, por pyetja ime është si do të munden të bëjnë, si do bëjnë të mundur që aty mos të mbillet më cannabis sativa. Nëse këtu bëhet fjalë për një operacion policor, i cili zgjat një javë, pret ca bim, bën raprezale nëpër shtëpia të mbetura bosh dhe arreston njerëz të cilët dëgjoja sot në një edicion lajmesh një grua plak rreth 70-tave që e kishin prangosur se kishin gjetur arm në oborrin tjetër të saj, në qoftë se kjo është mënyra e të bërit drejtësi me Lazaratin, ose të siguruarit që Lazaratin nuk do të jetë sërish Lazarat, unë nuk mendoj që kjo është mënyra. Kjo është një farë mënyrë vetëm duke dhe një lloj farse. Ajo që ne do të duhet shohim mirë është a do të jetë Lazarati sigurisht një fshat si gjithë fshatrat e tjerë dhe nuk do të mbillet më, sepse nëse ata që e kanë kryer operacionin nuk ndodhen aty dhe nuk janë kapur. Nëse ata që janë organizatorët dhe kokat që realizojnë mbjelljen e këtyre nëpërmjet çirakëve, se të kuptojmë qartë, ata nuk e bën vetë këtë proces, nuk janë aty dhe janë diku tjetër. Dhe nëse operacioni policisë ka qenë i suksesshëm për të hyrë në Lazarat, por jo për të kapur shkakun e mbjelljes së kanabisit, unë nuk mendoj që ne akoma duhet jemi entuziast në këtë moment për këtë çështje. Sigurisht ishte një pamje shumë e bukur për shqiptarët dhe për kamerat sërish dhe për pamjet televizive që policia hyri atje. Tani përgjigjja që duhet kjo qeverisje të japi është do të mbajë atje 800 forca policie çdo ditë për ta mbajtur, cila është strategjia që do ta bëjë të mundur që Lazarati mos mbjell më kultura narkotrafiku, po të mbjell kultura ushqimore. Kjo është çështja. Sepse ajo që mua më shqetëson është që paralel me këtë bëhet diskutimi i legalizimit të drograve të lehta, që do të në një farë mënyrë bën të lexohet pamundësinë që ata shikojnë për ta mbajtur Lazaratin në një vend të pastër, në një fshat të pastër, një komunë të pastër. Nëse kanë dashur të bëjnë këtë shohun dhe strategjia ka qenë bashkë me gjakderdhjen,
Unë është një çështje që do të haja shumë debat në këtë çështje. A duheshin plagosur sa njerëz, a duhej terrorizuar qytetarit civil, dhe a duhej hyrë me aq dhunë, dhe a ka policia mjete tjera të infiltrimit në mënyrë që të realizojë kapjen e njerëzve të cilët nuk jetojnë thjeshtësisht në Lazarat, ata e marrin produktin nga Lazarati. Pra të bënin mundur reduktimin e kësaj kostot madhe dhe këtij shoqë që na pam me luftë, ëh, ne pam luftë. Në një shtet demokratik ne pam që çështja zgjidhet me luftë në një farë mënyrë. Unë mendoj që shteti demokratik nuk ka këto zgjidhje të para, ka disa zgjidhje të tjera të para. Dhe unë gjykoj që nuk u tentuan zgjidhjet e tjera, sepse mënyra e hyrjes në Lazarat për mua ishte vetëm përgjigje për të larë situatën e transportit të lëndëve narkotrafikut me avionët të cilët binin nëpër plazhet tona. Zonja Duma, pyetja e fundit në fakt, aksioni opozitar i Partisë Demokratike këtë herë në fakt vijon me bojkotimin e parlamentit dhe të punimeve të kuvendit. Si gjykoni ju në fakt bojkotin ndaj seancave plenare, sigurisht edhe punimeve të kuvendit, a nuk është në fakt kjo një taktik e ndjekur edhe nga Partia Socialiste në vitet e mëparshme? Është në fakt një imitim i saj? Shikoni, unë nuk vërej që majoranca në atë parlament po tregon ndonjë respekt ndaj opozitës. Së dyti nuk vërej që opozita kalon më njanë çështjen e ligjeve apo trajtimit të çështjeve të rëndësishme në komisione të parlamentare. Nuk kalon më njanë plot element të ekspertizës së çështjeve për të miratuar. E vërteta është që ende nuk kanë ardhur në parlament ligje të rëndësishme që janë deklaruar që në fillim kësaj qeverisje dhe ende nuk kanë ardhur në parlament për të miratuar disa ligje që ishin të gatshme për të miratuar. Ajo që po ndodh me parlamentin për mua është një skenë negative. A është bojkoti një mjet i mirë? Është një mjet i fundëm. Patjetër është një mjet i fundit për të marrë parasysh. Por ashtu siç edhe ajo Barsaleta me macën që po t'ia mbyllësh të gjitha dritaret dhe dyert, ajo do të shjerë diçka dhe do të dalë nga diçka dhe do të kthehet në të rrezikshme. Bojkoti është e njëjta formë presioni që ti ofron përkundrejt partnerit politik i cili në këtë moment është në opozitë. Gjithmonë kjo nuk është mjet i mirë. Ky mjet që ti opozitën e lë pasin të drejtë kushtetuese, zhduk të drejtat e presidentit, heq mundësinë që me gjykatat të sillesh si një kompetencë dhe një pushtet tjetër, ëh? Heq mundësinë që gjykatat dhe ajo kushtetuese të imponojë rregulla loje etj etj, heq mundësinë që opozitën ta kesh në tavolinë kur vjen puna për reforma të mëdha, siç është ajo territoriale, dhe këtu duhet të theksojmë që më përpara këtij momenti të gjitha reformat e mëdha janë marrë me konsensus, nuk ka pasur një të tillë. Për çështjen e presidentit me 71 vota, vetë miratuan 4 vite më përpara se të zgjidhej presidenti aktual, vetë ulërisnin për president konsensual, ishin po ata që nuk vinin me një kandidaturë tillë. Pra, kjo lloj politike çorientuese, agravuese, acaruese, dhe duhet të thënë një politikë ofenduese në çfarë kuptimi? A dim ne që në sallën e parlamentit shkëmbehen vizatime për personazhe të caktuara të parlamentit, që acarohet partneri politik ose kundërshtari politik në atë mënyrë që ka të bëjë me personalitetin e tij gjatë mënyrës se si flitet. Tani vim tek momenti i akuzave të bëra dhe pastaj daljes në bojkot. Sigurisht aty u dëgjuan fjalë të rënda. Por po të dëgjojmë ato fjalë të rënda, do të kuptojmë së pari kush i tha në filles. Aty sigurisht unë nuk do të jem ndonjëherë për politikën e sharjeve. Nuk do të jem ndonjëherë për politikën e personalizimit. Por këtu nuk jemi më në kushtet e personalizimit. Tu jemi në kushtet kur në pozitat e kryeministrit lëshohen fjalë të tilla, të cilat shtangin çdo njerëz që kanë zgjedhur një kryeminist i cili nuk u di të përmbahet. Dhe ato ishin fjalë të cituara, ato nuk ishin sharje. Pra është tjetër gjë të them unë që dikush tjetër tha këtë, dhe tjetër gjë të them unë që unë të shaj ty kështu. Sigurisht nuk na pëlqen fare që i dëgjojmë këto fjalë, por janë realitete shqiptare të trishta. Dhe duke qenë se ato nuk ishin sharje, po ishin citime të sharjeve, dhe u konsideruan sikur po bëheshin sharje në parlament, kjo ishte hipokrizia radhës. Ata përjashtojnë një figurë historike që citon këto sharje dhe askush nga shoqëria nuk duhet mendojë që përgjegjësia këtyre sharjeve është e atij që i nxorri ato. Këtu sigurisht unë e ftoj qytetarin të mendojë si të doj ai, nëse duhen thonë apo s'duhen thonë. Kush është në politikë e ka marrë përsipër këtë kosto?
e merr me koston e ti personale për të tequar këtë mesazh dhe për të thënë ne kemi këtu, me koston time, me koston që edhe mua her pasere të më thoni pse i the, ha? Si në rastin e Zotit Berisha, unë marë për si për në koston time t'ju them se cili është realiteti. Ngjarja ishte një ngjarje sigurisht mes tyre, por ishte mes ministrash, mes personalitetesh të medias, dhe ishte, nuk ishte në shpinën dikujt, ishte një restoran publik. Ngjarje e cila dihej, dhe që në momentin që dihet, dhe dihet se si nga një kryeministër vendosen marrëdhëniet midis ti dhe varcëve, midis ti dhe familjarëve, tani nuk kemi më të bëjmë me një çështje midis një individi dhe një tjetri, kemi të bëjmë me një çështje midis një kryeministri dhe mënyrës se si ai vendos autoritetin e tij deri në terror. Ha? Dhe ky terror është i rrezikshëm për qeverisjen. Dhe them edhe një herë, ajo po patjetër që do ketë indignat nga grupi parlamentar, do ketë indignat sepse nuk ishte grupi parlamentar i Partisë Demokratike cili shau. Ishte grupi parlamentar dhe vetë Zoti Berisha i cili tha, kështu ka ndodhur. Ju do doni që ne ato fjalë t'i thoni me pip. Po mirë do të ishte të ishte një pip në atë moment, sepse janë të padëgjueshme, janë të padurueshme për të dëgjuar. Po nganjëherë realiteti duhet thënë ashtu siç është për t'u perceptuar si i tillë. Dhe thash edhe një herë, kjo me kosto edhe të vetë atyre që e bëjnë këtë, dhe është zgjedhje atyre që e bëjnë. Por çështja është që nuk mund të përjashtosh si për sharje një individ i cili ka cituar sharjen e dikujt tjetër dhe kjo është e gjitha. Bojkoti është i drejtë atë zonja Duma? Unë nuk do marr kur përgjegjësinë të them a është i drejtë apo jo vendimi i tyre si deputet. Vendimi i tyre si deputet për mua është i respektueshëm. Dhe po që i respektueshëm është në domenet e së drejtës në një farë mënyrë, domethënë është i respektueshëm. Duhet kuptojmë ata e dinë se si ndjehen atë sall, ata e dinë balancat dhe ekuilibrat se si ndjehen atë sall, por mbi të gjitha është e padrejtë, thash edhe një herë tjetër, që të përjashtosh dikë me logjikën që ka sharë ose ka ofenduar në sallën e parlamentit kur nuk ka bërë gjë tjetër përveç se ka cituar ofendimet e dikujt tjetër. Zonja Duma, unë ju falenderoj për këtë intervistë në Valter Radio Albania News. Edhe unë juve shumë. Të nderuar dëgjues të Radio Albania News, ishim me zonjën Ngrida Duma, koordinatore e Partisë Demokratike për Tiranën, sigurisht edhe ish zëvendës ministrja e Integrimit. Në fokus të intervistës kanë qenë zgjedhjet brenda Partisë Demokratike, procesi i antarësisë, sigurisht zgjedhja e krerëve të rinj e në fakt ajo që ishte edhe më thelbësore ishte fakti që Tirana do të ketë 15 krerësh të rinj dhe që procesi në fakt pritet të përfundojë në fund të muajit korrik. Një përgjigje pozitive për statusin e vendit kandidat, i cili pritet merret nesër për Shqipërinë. Këto dhe të tjera do të keni mundësi të ndiqni në intervistën e realizuar sigurisht me